Asalamu As alaykum shikues të nderuar. Erdhë koha që të takojmë sërish së bashku në një edicion më të ri të misionit Zëri i Arsyes. Sot do të flasim për shembulltyrën e gjithnjerëzimit. Do të flasim për të dërguar në fundit të Zotit prapë për Muhamedit alayhis salam. Para se t'ju njoftoj me të ftuarën ton, duhet t'ju tregoj se gjatë këtij misioni do të keni rastin të ndiqni një, një reportazh të shkurtër lidhur me këtë temë. E në studio është hoja e nderuar Enisrama. Asalamu alaykum hojë, të mirë serdhë. Aleikum salam, më së vjen i falë mirë për ftesë. A fillimisht a mund në të na tregoni se çfarë gjendje mbretëronte në në atë popull para se të lindte Muhamedi alayhis salam? Bismillahirrahmanirrahim. Të gjitha falëndrimet tona i takojnë Allahut të mëdhenuar, ndërsa paqja dhe bekimet dhe lavdrimet e Zotit qofshin mbi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithat ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Pa dyshim se tashmë muslimat e kanë të njohur se muaji që gjindemin ne të është muaji kur ka lindur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo ditë shënohet në forma të ndryshme dhe është një shansë e mirë që ta shfrytëzojmë rasin që të mësojmë më tepër për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në anën tjetër bukuria e një gjëje nuk ka mundësi të vrejet përveç në qofë se përbalet me shëmtu e shmërin e të kondrët në saj. Andaj bukurin e një gjëje e shfaqë dhe e shpalos e kunder të asaj. Dhe në këtë rast në qofë se shërbemi me të njëti në shambull për të kuptu rëndësin e lindi se Muhammedi s.a.s. dhe rrëdhime nga kjo dhe dërgimit e ti është e domës dëshme, si kur që edhe djetartë këtë e kanë bërë në për liber të tyre kur kanë folë për Muhammedi s.a.s. kanë folë edhe për gjendin e popojve në përgjësi në veçanit të Arabve, para lindjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe para dërgimit e ti. Aja që farë të tij. Ajo që fort lënë për shtypje kur të lexon për këtë punë apo për këtë periudhë të njerëzimit është se gati të gjithë historianët janë të pajtimit dhe janë të mendimit se në të gjitha vendet e botës që kanë qenë të populluara në atko, pavarësisht civilizimeve, pavarësisht vendeve ku kanë jetuar njerëzit, kanë mbretëruar një degadencë, kanë mbretëruar një degenerim në gjitha rrafshat ka bretuar një shkelje e papar, do më anë që njëriju e ka bërë njërijët. Në atë ko ka qenë të një ura dy përëndrit kërësore, në lindja aje persianve dhe në përëndim aje ramakve. Në persi, do më ishin më te përse zoti. Kishën drejt të bënin që partë të donin, sa so që kam lezuar në disa vane për pasurin e përëndrit, mbretërve të persianve që kanë qenë të njërë me emrin Kisra, do një pasuri më rëmen se asaj kohë do të që ata e kanë gëzuar. Thuat për njërin për tynë se kështë e pasur më te për se 12.000 gra. Do në qëfar ka dasht ka bërë. Apë. Dhe ka pas, ka pas më dhe që ku dhe që ti bin të syni të ishte ajo që e ti në. Pa më vëzhe ashtë pasuria apo është njëre apo qëka. Adhuronin njerëzit djelin zjarrin tek persian si një superfuqi botnore asoj kohë dhe udhëheqje si civilizimin atko para mendoni do mund bota udhëheqje nga dy fuqi udhëheqje nga fuqia e errësirës që simbolizon të thotë të, të keqen dhe nga fuqia e të mirës që simbolizon të mirën adhuron zjarrin ndizën zjarrin vet dhe i bënin dhe i përuleshin në anën tjetër në qofë se shikojmë përëndërin romake, ishte një përëndëri që ishte e ndarë në klasa dhe ishte një klas e, e cila në vërshdimësi u dhejshte me popullin pan vërsisht dhe mon a ka qenë e aft apo nuk ka qenë e aftë, e kësë mëral ma dim karon në në atë periudhë të kremakët do ishin të ndara përjetësisht të klasa dhe nuk ishte mundësi njeri u asëse si që të avancuaj në klasën tjetër andaj në qofë se babajt i ka qenë zrukëthar, do më zëshmëresht obligohi që edhe i birit vërdo në këtë. Nuk ishtë të drejtë kalant të në profesion të tërë, dhe rëndëmër nga kënë nuk ishtë të drejtë kalant të në klasën të të tërë. Në klasë u dhejtë se ishte aja, dhe në basë të kushtetutës dhe regullu ishte vendosër, do të të u dhejtë të vazhdimisht, pan dë një frikë, se ka mundësin dë një uh, votem, një grushtet, dë një kujtë ishin, ishin programuar njerëzit, konform këtij programi dhe konform kësaj kushtetute që, është edjikuar, që kjo është e gjikuar që përdecisht kjo klas gjikon me, me Roma. Mos të për dëgjenimet amorale, mos të për shkelet, për përbuzjet, për, për keqëpërin pasurish, shoqëri të pavlera, shoqëri ku nuk sundon të vlera, nuk sundon të njërzimi, nuk sundon të turpi, nuk sundon të sinceriteti, por sundon të egoja, sundon pangopsia, të sëndon dhuna. Në anën të në indi, po shkove, do të të atje me, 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 të, ndryshm, me gjutë të ndryshme, me gjuhë të ndryshme, me adhurimet të ndryshme, do të të në kuptimin e dëgjenimit fetar, kuptimin e dëgjenimit të të sësimit të, të vlerave e kështë më radhë, edhe të kara po këthim, gjendja ka qenë shumë e shëmtuar. Më intereson një detaj këtu, para se të bëhej pejgamber Muhamedi alayhis salam, a, a kishte shenjë islamit nga të dërguarit e mëhershëm? Mësimet e pejgamberëve të mëhershëm ishin zbehur deri në atë mos, saqë so po thuaj se nuk vrehej se të këta njerëz në tokë ishte dërguar ndonjë ndonjë pejgamber. Ishte një gjendje më të vërtetë shumë kaotike, shumë etmërshme. të tmerrshme. Tek arabët, domethënë, gjithashtu zotronte një një situatë më të vërtetë tmerruese e turpshme për njerëzimin dhe për ata që Zoti xhelloi ka nderuar mbi krijesat e tjera. Ju jo dini shumë mirë se arabët adhurojnë idhë të ndryshëm, i fortë që ndonte të dobtin, vëroshin vajza të gjalla nga turpi se ka vajz. E kështu më radhë ishte një situatë që mos të futëm detale mirë, po ishte një situatë tmerrshme. Të, të gjitha këto që i ceka janë shumë përshime të shpejta, të shkurta, që ilustrojnë një situatë kaotike që rrezikonin ekzistimin e vetë njerëzimit. Andaj shpresa e vetme ishte që të bëhej një intervenim hyjnor nga ana e Allahut Azza duke dërguar një njerëz që do të shpëton të këta njerëz nga gremina, nga humnera që ata tashmë ishin në pragun në pragun e saj. Mosu bukur tërë këtë citat të së kaluarës dhe të periudhës para lindjes së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, mendoj se më të bukur, më bukur se çdo historian, më bukur se çdo njeri që përshkruan dhe flet për atë kohë dhe për atë periudhë, më së bukur dhe më saktë se tërë këtë e bën vetë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Çfarë thot ai për atë periudhë? Thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, Allahu ka shikuar në banorët e tokës dhe i ka urrëtur të gjithë. Nuk parë mendoni, nuk ka pas në tokë njerëj

të pasuesve të librit që me besnikri i mbronin dhe i ruanin mësimet e pejgamberit mëhershëm. Është një paketë shumë e zbat, shumë e vogël. Andaj kur vije përshimi i përzjithshëm në gjuhën arabe, pastaj përjashtohet në kuptohet se e përjashtuar është pakic dhe ajo që është para përjashtimit është shumë e dërmuse. Për këtë arsye para Muhamedit sallallahu alajhi wasallam bëraton të një citat tek gjithë popujt, çdo analist Gjdo analist, po të kishtë e mundësi të bashkjeton të në këtë ku, apo të analizon të atë ku, unë mendoj se të gjithë, dhe kjo është faktike e faktike që ka e gjimë në për libra, të gjithë, do të thotë, janë të një mendimi se njerëzimit nuk i kishin mbetur shumë vite për tjetuar. Bota është e pamunshme të funksionante në atë merë, në atë ersirë, në atë shkelje, në atë padrejsi, në atë degenerim që u dhëhiqej në atë në atë kohë dhe fatkeqësisht nga pala u dhëhiqse nga paria, nga elita e njerëzve që roli i tyre është ti u dhëhiqë njerëz drejt, që roli i tyre është të evitojnë rreziqet nga njerëzit për t'u ashtuar jetën, jo që t'u ashturtojnë jetën duke u hapur dyte dëgjënimit edhe edhe prishës. Për këtë mendoj se më e bukur dhe më e mira kur flasëm për jetën e pejgamberit sa për ta kuptuar drejt edhe nëse si musliman, po të tjerë që kanë dëshirë, për ta kuptuar së drejti se sa ishte e nevojshme dhe sa ishte e rëndësishme dërgoi pejgamberin në atku dhe të lindte në atku, më së bukur sa shkët e kuptojmë në qoftë se e krahasojmë këtë lindje me kohën kur ai ishte i dërguar. Të gjithë banorët e tokës ishin të pajtimit se duhet vinte një shpëtimtar. Duhet të vend të duhet kishë një interes hyjnor nga se njeriu është duke psuar, është duke shkuar ka ka humbja. Të qëndrojmë ende në këtë kohë, lindja e Muhamedit alayhis është shënuar me ndonjë ngjarje të caktuar. Po, fillim është është një hadith shumë interesant. që flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për për zgjedhjen e tij si pejgamber. Ne e se Muhammedi sallallahu alaihi sallam në moshën 20 veqari u shpalë shpalë. Mi për të gëzoti manuar, këj dërguar, ishte përzidhur, e më dhe pa u kryar njerëzimi. E më dhe pa u kryar njerëzimi, Allahu kështë vendosër që Muhammedi sallallahu alaihi sallam të bënd të pegamber në fundit. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, unë kam qeni përzidhur i Allahut si pejgamberi i fundit, wa Adamu mu gjendel fit Ndërsa Ademi ishte ende i ngrirë mbi dhe. Ende nuk ishte shpirë mbi të në ti, Allahu kështë e vendosur, që ta dërgën dhe Muhammed S.A.S. Madje disa djetarër flasën dhe thonë, se të gjithë pejgamberët që kanë arë në fëtyrë në tokës, krasë asaj që detyra e tyre ishte, që ti udhëzojnë popët e tyre, ti largojnë nga devijimet, nga dëgjënerimet, të instalojnë të këta besimin e drejt dhe kuptimin e drejt për jetën e tyre, krasë kësa që kështë, kështë obligimi tyre, njëheri ta pejgamber me këtë mision të tyre pregaditnin, pregaditnin do në për ardhin e në pegamberi që do të vullas të mision e gjithë pegamberve. Andaj, me këtë duat të ndërlidhëm të këpyte që e bërëm. Muhammedi sallallahu aleyhi sallam do të të në, në qofë se e përcidhëm edhe fis në ti, do të vërim se Allahu Gjelle Ola është kujdesur që pejgamberi sënë Allahu A.S. të jetë me përjarën më fisnike, me përjarën më të ndershme, me përjarën më të pastër nga gjdo njeri më fëtyrë në toks. Ne për shambull mund të kemi përjarën fisnike dhe tek babgjyshi. Po ndodh që baba i babgjyshit të ketë bënë ndonjë skandal. Apo teatri, apo teatri kështu më radh. Nëse Muhamedi në alisëm, Allahu Gjellola, i kështë e kujdesur për te, endë, pa aj, në shpindën e babës e ti, më shtasim se për linë e ti. Thotë Muhamedi sërë Allahu a.s. Jam i fisit që nuk njihet me amoralitet. Parë më ndo, dhe më thonë, në, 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 në priarë në pegamberi sërë sëllëm, dhe të Ibrahim e lësëm, nga se aj është nga Ibrahim e lësëm. Ismaili, pe Ismailit janë pasaj Arabët, e që prej Arabëve janë Kurejshët, pej Kurejshëve pe është fisi Beni Hashim, pe cilë është Muhammedi s.a.w. Që ofse marëm nga Ibrahim e lësan, sa e shtu Arabët, nga Ismail e lësan, dhe sa e ndane për fisë. në gjdo ndarje, Allahu Gjellore ishte kujdesur që ajë që pa e barte ujin nga e cilë të të kriot Muhammedi s.a.w. të ishte vazhdimisht i pozicionuar në radhën e matë pasërve. Pra e kështë e mundësi që të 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 një fes, a të ndahat, pas në atë pjesë të ndarë, gjithmonë të përzidhen dhe të rështohen njerëzit që nuk është ndotur morali i tyre. Asë një herë nuk është përzi asë kështë në ndirën e tyre. Kur? Do në, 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 nga Ibrahim e Elsam, dhe të këmë Muhammed e Sal në atë zingjirin e, e prejarës e pejgamberi S.A.S. Asë një herë nuk kanë dodhë që ndë një i huaj, të përzin ujnë e ti me ujnë e ndokujt nga, nga stërgjyshit dhe gjyshit e Muhammed S.A.S. Kjo është një kujdes që na parlemre neve për një për një për një një rritë të madhë që po vente. Kjo është, kjo është si një parë që mund të shënohet para linësi. Pas taj, para linte, para linte, u shënohet një gjarë të të remadhe. Qipë të të kuptuajt, gjitha këtu i kanë ato simbolikat e vete, kanë dhe me e kanë dëmë thënë në vete një mbret nga Yemeni i quajtur Ebraha jelezon te pse ar, pse arabet ishin në fokus të njerëzimit e ju Yemeni arabu nuk ishin as kushë e të shpërndara të çoptuara të përçara mes veti të dështuara të prapambetura të varfra si është e mundshme që për një për një guri apo më nësh, i mbështitur me pet këtë zi të të ket aq autoritet e që njerë tashmangin shmangin jemenin, sanan në andë dhe që kuna tje të bëjnë haqin, nga se haqin është njërë edhe para kohës për nga mërë i sa salemar. Dhe vendosi që më ushtin e vetë, të sëtët të sëtët ushtria vendosi në pritje dhe në prirje, elefantët e mdhaj, e që për atë kohë është një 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 padushim, një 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 arsenal i pamposhtër ushtarak, unës për të rënuar qabën, dhe ndërtoi të ngjajshme në Sana'a në Yemen që të kthente vështrimin dhe vërejtin e njerëzve ka Yemeni që të harosh në Arabot. Mirë po Allah, është për pallogjë e lavrorta që vendos për to. Sa njerëz duhen të ta bëjnë vend në tyre vetë të autoritativ, po nuk mundesh, ka sa autoriteti është e drejtë e Zotit, ai jap kujt e don. Autoritet nuk mirët me dhunë, Ka mundësi të keq përdoret për mendje të caktuar, ka mundësi që dikush të prezantohet falso autoritativ, mirë po është shumë e shkurt. Nëse autoriteti au, autoriteti real çoft i vendeve, çoft i personave është ai autoritet që jep Allahu dikujt. Sikur se ka dhënë çabës. A ka vend më të njohur në botë, më të vizituar se so qabja? Nuk ka. Kush jela këtë autoritet? Reklama që Arabia Saudite bën, ha çse. Ëh, këtë autorit ja dha Allahu xhalla wala. Por ky njeriu nuk e kishte kuptuar këtë drejt, u nis me urtë që ta rënë të çapën. Allahu xhalla xhelaluhu internet. Arabot u ikën, ka ishin të paft për ta mbrojtur çapën. Ata dhe me shpatë apo të luftonin do të mposhteshin. Mos lasën për urtë që që prihej nga nga elefantët të mëdhej që, shkelin që ata shkelin gjithsesi që kishin para vet. Atë Allahu xhalla xhelaluhu sikurse përmend në kapitullin fund të Kur'anit sura Fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabi fil te o muhammed a din se çfar bëri zoti vet me pronarët e elefantit ton ushtrin elefantit dhe për mënyrë logjike la se si ka dërguar ai ushtrin nga ai jo njerëz në tokë, por kush dërguar allah disa shpend që batin guralecat e vogël në këmbët e tyre dhe me ata guralecat e shonin nganalt por zoti i pëtë fuqi ati guri që kur binte në kokën e ati që ishte në ushtin e ebrejes shkan nuk ndale dhe sa të tërë të të dhe se bëndë të diri poshtë, dhe mbyteshin, nga një nga një, i mbyti Allah nga qili, dhe kjo ndodhi po atë kur lindi për nga mërë në Edhe kjo e dyta në krasim të parë që të seka, është një dëshmi e madhe, nga në Allah Gjelle për madhështin dhe për pozit në këti për nga mërë në që e ka të i manuar, dhe për nësin e arës e ti të, të, të kënjëtët. Dhe e treta, që mund të përmeni me këtë rast, donon, uh, ëndra në nësëti, e cila u realizua pas edhe me kone linjës e ti. Nëra pejgamberit a rejë sëratë o sëram, e mine, kështë të transmituar dhe kështë dëshmuar, se kështë e parë në ëndër, se i kështë ar koha e arë kuha linjës. Dhe në të moment, ka parë një dritë ashtë të madhe që del nga vetëja saj, sa që janë ndriquar palatët e shamitë Damaskut, Siris të tashme, është tërsi e madhe. Kur kështë lindur, e kështë e partë të njëtën. Andaj nëna ti kështë e ditur se nuk ka lindë gjithë njëri. Për këtë arsua, në aditën që e trasmetën Ahmedin në mësnet në ti, kur ishte dërguar i dërguar i sasar në fshat, si kursa Arab të kështë në tradit, kështë ndodhe në fshat të halimeja që ishte kudestare pe gamirit sasarëm, një ndodhe shumë interesantë. A ishte i vogël ende për pejgamberin sa. Kishte ardhur Xhibrili me një melek tjetër. Të ja kishin hapur gjoksin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe me ujë me Zamzam ja kishin pastruar zemrën. E kishin larguar atë njollë në zezë që çdo kush punë ka në zemër, atë egon, atë prirën për të keqen. E kishin pastruar. Tha ishte të merruar nga që kishte pa. Por kjo ishte një kujdes i Allahu xhallahu ala për pejgamberin një kujdes i radhës për të. Dhe e kishte marr automatikisht pejgamberin sallallahu e kishte hipur në deve dhe e kthyer tek nëna Ju kanë kjo është një qëka i veçanë, nuk ka, kam frikën të kudesën për te. Kure kështë në dëgjuar lamin e hapes e gjokësit, në nga pejga mërë të lësëm, nuk është e qëritur, kështë e thënë nuk befasume me këtë, nga se kur e kam lindur, kur e kam lindur, kam parë dritë të madhe që ka shëndrit, ka shëndritur deri tek Damasku. Ata Damasku përta ishtë një ven i lartë, ishtë një ven që nuk arri e A ne si kurse me thonë të sëtë, do në kanë dëquar tërë botën. Dhe kjo është e me të vërtet në një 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 simbol, një shenë, se po linë të njëri, po vinë të njëri, i cili do të përkrahin nga anë Allahot, dhe se Allah Gjallahu Ala e ruajt i shtëpin që do të falët aji ka shtëpi, apo pa u dërguar aji, dhe kjo është simbolik se do të arruan Allah këtë fe, dhe dyta, dali ati me drit, të, të kuptoj se ardhja ati do të ndriqan të botën pasi që ishte mbushur rrezik. A dhe këto ngjarje që ndodhen para pejgamberit të son, me një fjalë simbolizojnë edhe natyrshmërinë e misionit të tij. Simbolizonin se me çfar do të vinë te ky dhe çfarë rëndësi ka për njerëzimin, domthon mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kto janë shkurtimisht disa pejgamberëve që shoqëruan lindjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë hojë ndëruar ne do të vazhdojmë për të biseduar edhe më tej lidhur me këtë temë, mirë po para praktikisht do të bëjmë një pauzë të shkurtër. Shikoj se ndëruar ndërsa ju vazhdoni të qëndroni edhe më tej me kanalin ka tuaj të, të preferuar. Do të kthehemi pas pak. Shikua së të ndëruar, u rikëthim në studio për të vazhduar bisedën me tëftuarin ton Hoj Enis Rama, po flasim për Muhammedin a.s. Hoj, a mund të me të regosh se qëfar pozitë e kishtë Muhammed a.s. para shpallis? Pa dyshim që një njëri që li Zotë Gjellewala kujdesi për të dhe pregadis të terenin për të te, para se të linte, po është shumë nërmali që i tili kur të në këtë bot të gëzën të një respekt dveçant në mesin e e shësis ku a jetën të. Muhammedi sallallahu a.s. thash nga lindja ti u vequa, nuk ishte njeri do të të i rëndom, nuk ishte një, një, një lindje e thjesht e rëndom, por ishte diçka e përcilur me mrekulinat e ndryshme për të reguar pozitën e këti njeriu dhe nevojnë që kështë si njërzimit për te. Andaj edhe duke qenë edhe si vogël, edhe duke u zhvilluar dhe si rinë në meke, Muhammedi sallallahu a.s. edhe pse në endë nuk i kështarë shpallë, edhe pse endë nuk komunikante me zotë në ti, Mirë po ashtu Zotë i kështë i kryuar, në në të shumërit e pasër, Muhammedi së rasam bashdimisht ishtë aji qëli dihman dhe të varfrit. Mundoj që në shushin e ti të ndalë të padrecin, zulumin, ku do që njerëzit në bledheshin për të realizuar një projekt të dëbëshin për shushrin, për të ambrutir të dëptin, për të akthyr të drejtin ati që është marrë këtë dretë në gjithë sa këtu të bime i parisht e Muhammedi së rasam. Andaj me kontribut në ti, me sinqiritit në ti, fitoj një pozitë të madhe në në vendin e tij. Ajo që është kryesorja se kjo nuk është e rastishme që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam fitoi tek populli i është është drejtësia e tij dhe vërtetësia e tij. Ai ka pasur edhe të tjera. Ka pasur mundësi të jetë më e shquar ndoshta me me shkallësit e tij në tregti, me kët mirë po dashur zoti xhelehu ala që këto dy dy vlera të jenë më të theksuara tek ai, nga se këto e përgatisin për të ardhmen si pejgamber gjdo fjallë që e thoshtë e Muhammed Lesson para shpallës, besohi. Ma dhe dhe në qofë se nuk ishte nuk ishte të bëndë për me realiteti momental, i besonin. Ma dhe në rraset kur ishin në konflikt, në mos pajtim të caktuar, për zjedhnin dhe ishin të knaqë që Muhammed Lesson të zjedhë të konfliktin me styrë. Gëzën të respekt të madhë, andaj edhe kur i er shpallëja, kur mbledhi fisin e tij, dhe u tha kështu. Po në qovë se u them juve, se pas kësaj kodre është një ushtri, është një ushtri, që është njësur t'y ju luftën juve, a do të më besanit? Thënë, po si nuk të besojmë ty, këto është më rëndësi, po si nuk të besojmë ty, kur nuk kemi mësuar nga ti, kur të në dëgjojmë nga njështët. Kjo është Mohamedi Sasërën. Kjo është Mohamedi Sasërën. Në një njëri, nuk ka gënjur kur për punë dunja lukët, për punë botës, për punë cjeshta, a është e mundshme që pasaj të ngritë dhe të gënjen për Zotin? Se pa mundshme. Ka se njëri që gënjen për punë moja, për punë të vukle, edhe ma primarë gënjen. I për që se një për punë të vukle, është të kujtetshëm. Për interes të vitin personal, nuk gënjen. A të redhime nga kjo, nuk do të gënjen për Zotin kur? Pra e një respekt të madhë, të veçantë, një pozitë të madhë në, në poplën në popullin e tij, gjë cila do të thotë e përgatiste me lenin Allahu xhallahu ala që në të ardhmën të bëhe me të vërtet një person dhe një autoritet i besushum që të abartë shpadin e Allah të mandur. Edhe të të vazhdojmë me një pyjtje tjetër, a mund të nga të regoni pak për misionin e ti, që mision kishte? Misionin e ti, misionin e pejgamberit sësërëm është një mision që ka zgjatur plot 23 vite të mbushura, madje të stërmbushura me ngjarje të lloj-llojshme, e që këto ngjarje në vetë në tyre pastaj mbledhin dobi e dobi. Andaj për të folur për misione, për e pejgamberit sa mendoj se është, është një temë shumë e gjatë. Por ajo çfarë komunitet për kufizon misionin e tij është se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vetë ka përgjuar misionin ti pa pas nevojë ndonjë për kufizuar. Ai ka treguar se me çfarë ka ardhur. E kanë pyetur arabët me çfarë ka dërguar Zoti? Çka po kërkon ti pinë? Ka thonë pejgamberi son bi kesr al awthan wa silat al arham. Jam dërguar ti thyej idhujt. Çdo gjë që adhurohet pas Allahut azhjal qoftë në formë primitive klasike të idhut nga guri nga çka do qof, po qof dhe të qoftë po qoftë në formë bashkëkohore të idhëve të sasme çdo idhull që pengon njeriu të lidhet me Zotin e tij duhet të thehet dhe misioni i pejgamberit e sasëm i ngjan një çekani që, që thën këta idhuj me këtë ishtar pejgamberi sasëm që ti liron të, të njerëz nga besytnit ti liron të, të njerëz nga trëllimet e ndryshme nga fantazmat e ndryshme nga gënjeshtat e ndryshme nga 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 pallavrat e ndryshme nga filozofit e e pa qëndrueshme. Ti lërën të njështë nga gjitha këtu komplekse, nga këtu ngushësi, që kështë në gulfatë për njërzimin, dhe të nëzjerëte në gjërsin e kuptimeve të drejta islamë. Kjo është e para. Dhe e dyta kështë thënë, o sëllit e lërham, dhe jam dërguar që ti rivendosi e raporte e drejta mes farefisit dhe rrëdhme shka këtë dhe mes njërzve. Andë emisioni pejgëmë të samë, kështë e përshëllim, që të përmirësonte dhe të rivendoste edhe një herë kontaktet mes njeriu dhe krijuesit të, të tij, duke mësuar në mënyrë të mrekullueshme dhe të detajzuar njeriu si duhet ta adhurojë Allahun e manduar. Gjithëherë dhe e dyta duke mos e shkëputur nga shoqëria ku a jeton, duke mos e nxjerr nga natyrshmëria e njerëzore, por duke lënë njëri i cili ka nevojë të ketë kontakte me tjerë, të ketë raporte me tjerë dhe pastaj duke mësuar se si duhet vendosur raporte me çdo kënd për njerëzve, varësisht nga pozita që këta njerëz kanë për Duke dalluar pozitën e prindve, pozitën e shokëve, pozitën e madvjetërve, pozitën e matrive e kështu A ne shkurtimisht, ka mundësi të përkufizohet kështu me këtë që përmena misioni Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ju nderuar tani do të shikojmë së bashku reportazhin e përgatitur lidhur me këtë. Shikoj së dashur ashtu siç ju para lajmëruam në fillim të emisionit se do të ndjekim një reportazh, erdhi koha që ta ndjekim së bashku. <të> I dërguar i sallallahu aleyhi wasallem ka pozit të lartë të këzoti madhëruar dhe kjo pozit manifestohet në format të shumë të dhe të ndryshme. Ashrafu arabi wal-ajami Allahu e zgjodhi prej të gjitha krijesave dhe mbi vlerësojnë ndaj të gjithë të dërguarve. Ja hapi gjoksin dhe ja dlirin nga çdo njollë e ngriti në shkallë të larta dhe e pastroi në çdo gjë. Sahibul Ihsan wal Karam. Transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurajra se i dërguari Allahu sallallahu alaihi ka thënë: Shembulli im dhe i të gjithë të dërguarve para meje është sikur se shembulli i një njeriu i cili e ka ndërtuar një shtëpi dhe e ka rregulluar bukur poshtë një vendi sa një tjegull në një cep prej cepëve të saj filluan njerëzit të sidhen rreth shtëpisë dhe të mahnitën me bukurin duke thënë ah sikur të ishte vendosur vetëm edhe kjo tjegull e un jam ajo tjegull dhe un jam vula e treguarve Transmeton Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurejra, Allahu qofti knashën me të se i dërguar i sallallahu aleyhi wa sallem ka thënë, jam bivlerësuar ndaj të dërguarve para parameje me gjasht të gjëra, më është dhenë fjale për mbledhëse, jam dihmuar ndaj i me frikë të mbjedhë me ta një muaj para aritjes të gata, më është lejuar plaqka e luftës, më është bërë e tërto ka e mundshme për pastrim dhe falje, jam dërguar të këtë gjithë njerëzit edhe me mua është vullosur misionit të dërguarve. Allahu zbret një surë të tërë mohon pretendimet e armiqve dhe të pa besimtarve se Allahu e kalen anështë të dërguarin e ti, apo dilemët të tjera të tyre për mes të cilve mundohen të cënojnë dhe cëngojnë pozitën e ti të Allahu i madhruar. Pasha parët ditën, pasha natën kur shtrin e rësiren, zoti ytë nuk të kalen, as nuk të ka përbuzur, dhe se bota e ardhshme është shumë e mirë për ty se e para. E Zoti i yt do të të jep ty e ti do të kënaqësh. A nuk të gjeti ty jetim, e tim e a i të bëri vend të la për krahje, dhe të gjeti të pa u e a i të u dhe të gjeti të varëfër e a i të begatoj, pra mos e për u ljetimin, as lypsin mos e për zë. E me të mira që ti dha zoti ytë, të rego, u njerëz. Andaj lindja e ti nuk ishte si gjdo lindja dhe misioni ti nuk ishte si gjdo mision. Me lindjen e ti u këthyën përsëri shpresët në tokë se drejtësia do të nga dhënjejmë në bipa drejtësin edhe se vlera do të përmbysin pushtetin e antivlerave. Lindja e ti shëndriti globin dhe shënoj një fillim të një historie të re për mbar një rëzimin. Mësimet e ti ambetën dhe ato vazhdimisht sfidojnë të gjitha sistemet dhe ideologjit që të sjedhin dishtë të njashme me atë që erdi kjo i dërguar të sjellin diçka që do të garantonte të drejtat e të, të gjithë dhe pa cënuar të drejtën e ndokujt, të sjellin atë që do të garanton lumturinë dhe mirçenjen për njeriu në përgjithësi. Por me gjithë kohën që ka kaluar, sfida ende mbetet e fuqishme dhe stabile. Në mbetet neve pasuesve të ti që duke zbërthyër në praktik mësimet e tia dhe duke reflektuar me si edhe korekte dhe moral të lartë, atë që e morëm nga i të jemi dëshmitarët e drejtë e vërtetsis së misionit të ti. Ditlinja e tij duhet të shënohet çdo ditë dhe çdo kund, përmes mësimit dhe studimit të asaj që ajna e lën në emanet, e mos të bëhemi pasues të pandërgjeshëm, që tër atë trashëgimi të, të shenjtë dhe të shtrenjtë ta kuptojmë dhe festojmë me një ditë gjatë vitit. Kjo është ajo që farë ne duhet të bëjmë, dhe një herit edhe do të japim përgjëtësi për këtë. Zotin a faltë, e në ndihmoftë. Të ndëruar të lëshikue, su rikëthujem në studio për të vazhduar me pjesën e fundit të emisionit të sotën. Uh, Hoxh, të ndalimi pak tani të një të këkoha jonë. Qëfar obligojemi për balë Muhammedit a.s. Pa dyshim se kur kemi të bëjmë një begati kështë të malë që zotë i manuar në begatë me te, si kur sa është dërgimi Muhammedit s.a.s. Ma djeni si musliman uh, në qofë se dëshim të renditim begatit e mëdha, uh, dhe begatin për i si që Zotë në ka begatuar me ta, atër pa dëshim se dërgimi pejgamberit e sëmë bën pjesë dhe rështohet para begatis së vetë krimi tonë, nga se krimi jonë dhe jetë e jonë nuk ka kurfar farë kuptimi pëmsimit e Muhammedi sëllallahu a.s. Andaj kurimi përbal një e kashtë të madhe, normalisht se kemi obligimë për, përbal së begatje. Sikur si kur që e gëzojmë si benefit që Zotë në e ka dhenë, atër edhe përbal kemi obligime të ndryshme që ne si musliman duhet të kemi parasysh. Dhe këto definohen ndryshe në shërat edhe si të drejtat e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam te kometi i tij. Do na si pejgamber ka të drejta që na duhet të respektojmë të drejtat e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Dhe dietarën këtë drejtim kanë shkuar libra që flasin për këtë temë, duke përmendur obligime obligime që ne kemi përballë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por mendoj se në këtë rast si pyetje e bën, ndoshta do të ishte e mirë që të përmendni tre prej këtyre obligimeve e që pa dëshim dhe këto në vetën të, të kanë detajt e veta, kanë sërimet e veta, po s'po aku uh, përgjigje e shkurt në këtë pyetje. Obligimi i parë që kemi përballë për Jerusalem, obligimi i parë është të kemi besim të drejtë në të. Mes dy ekstremiteteve. Të dy ekstremitete. Një ekstremitet i cili duke besuar në të, duke ngritur atë, duke shëndruar atë, fatkeqësisht e nxjerr nga kornizat e të cilën njëri andaj e lutën atë kërkojnë për ti, shkojnë të gvarët i, kjo është në kundërshtim me besimin që du të në e Muhammed e zëmë është njëri, nuk është zot. As asë një pjesë të zëtë nuk e ka. Zëtë është i ndarë nga krisët. Andaj Muhammed e zëmë është njëri, si ku si kështë thënë, e në Abdullahi wa Rasulu, jam robi Allah dhe i dërguar i ti. Nuk kërkuan din për ti, nuk lutët aj, nuk kërkuim asë për ti nga sa i ka vdekur. Andaj duke ikun nga kjo ekstremitet, duhet që të balansojmë besimin për balti. Dhe dyta, eksperimenti i i radhës është që njerëzit ta trajtojnë Muhamedit në asom si një njeri i thjesht. Kuptimin ndonjë hadithi i mendimi Muhamedit është kjo. Na, na duhet të shëndrojm hadithin e tij. Fjalët e tij janë të shënta, nga se jo që janë prej tij, po janë shpallje Allahut azh xhel. Muhamedi azh për asgjë nuk ka folur nga hamendja e tij. Për asgjë. Si kusht e flasim na. Por ai ka folur nga një shpallje që shpall nga Allahu i manduar. Prandaj duhet që të kemi besim të drejt ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të besojmë se nuk ka pejgamber pas tij, nuk ka. Çdo pejgamber i shfaqet pas tij është gënjeshtar. Ai është vula pejgamberve Të besojmë se është i dërguar tek të gjithë, jo të themi se këtu janë për arab, nuk, nuk, është për shqiptar. Jo Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamber i dërguar për neve, një sikur është për arabët. Asgjë nuk kanë më tepër drejt në këtë pejgamber arabësh sonë. Është e kundërta. Ë obligomi barabartë për balë Muhammedi sallallahu alaihi sallam. E pikat të tjera që rrështohen nën këtë besim që duhet të kemi për balë pejgamberi sallallahu alaihi sallam. obligimi kryesor dhe i par që kemi për balë Muhammedi sallallahu alaihi sallam është që të kemi besim të drejt për balë të njëri. Largë ekstremitetive që i cika, qofshin të natyreve të stërmadhimit apo qofshin të natyreve të stërzvoglimit. Kjo është e para. E dyta që kemi obligim për balë Muhammedi s.a.s. është që ti në nështrojme dhe për ulemi. Jo për ule adhurimi, për për ule në djekë dhe mësimi. Gjithë të që mi nga Muhammedi s.a.s. Nuk gudzën ti në nështrojt asë një kontesti për anga anajon. Absolutisht. Nuk gudzën ti në nështrojt asë një debati, asë një refuzimi. Absolutisht. Aja që vijen nga aj, duhet jetë e barabartë me aqë që na vijen nga zoti. Ti në nështrojme dhe të jemi të bindur se vetëm për mes rrugës që ja ai ka ecur është e mundshme të arrije të këzoti dhe rridhimish nga kjo të arrije të këshpullimi Allah dhe të largumi nga dënimi ti. Gjdo kosh që me ndonë se është e mundshme të arrije të këshpullimi Allah të arrije të këshpëtimi të arrije të këbesimi i dhejtë në Zotin përve, për mes në një rrugë tjetër pos rrugës e Muhammed kënjëri ka gabuar ka gabuar keq, ka gabuar rënd, ka qështë so e pamunshme. Si kur se thot djetar njër i bënkaj më lëgjozije, al se Allahu imanuar, i manuar i ka mbyllur të gjitha rrugët që shpijen dhe të kaj, gjitha rrugët e të, të, të mbyllura, përveç një rrugë e kalon të hapur, rrugën që në ka esë Muhammed e sallallahu a.s. A në gjithë kur se esë rrugës tjetër, të të për të arritur të ka Allah i manuar, për të arritur të këshpëtimi, nga rruga tjetër, të të nga ajo që ka esë Muhammed e sallallahu do të esë në Do të japë mundësia që të ecë, por në fund të rrugës do t'a gjin derën të mbyllur. Nuk do të del në dritë, nuk do të del në shpëtim, Allah u ka se Allahu ka kurzuar shpëtimin me pasimin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo është obligim për ballë ti. Që mos ta refuzojmë fjalën e tij me pa të fjalë të njerëzve. Nëse na në vjen një hadith, mos themi, kjo është hadith, po mirë po ne duhet të ndjek filon apo. Ka kjo nuk është korrekte. Nuk guxojmë ta bëjmë nik kët, gjasë të kundërtën ja kemi bash pejgamberin e sot. E kemi obligim dhe bash të respektojmë fjalën e tij dhe kemi obligim që të hiqim dorën nga çdo fjalë. Kemi obligim që të hiqim dorën nga çdo mendim, nga çdo qëndrim, nga çdo veprim i cili bie ndesh me mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo kemi bash, kjo është obligativ në kohën e natyrës vullnetare që të përgjithësh, kjo është obligative. Në qoftë se e bën ke cenuar dhe ke shkelur të drejtën e njeriu të kalau, më tek Allahu xhallahu ala Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kemë rësi ta kuptojmë. Dhe e treta që kemi obligim për balti është ta dojmë dashurinë të posaçme të veçantë që të kalon dashurinë tonë ndaj çdo kujt për krijesave. Vetëm Allahun e dojmë më shumë se Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pas Allahut Muhamedi është alaihi salatu alaihi salatu wasallam ai që më së tepër më ne dojmë. Dhe këtë është nuk nuk është e natyrës së pretendimeve, reklamave, dek, deklaratave boshe të thata, por është një deklaratë, është një poem i mbushur me ndjekjen e mësimeve të tij këto janë obligimet kryesore dhe shumë të tjera që kemi ndaj Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, por mendoj që na musliman duhet të kujdesemi dhe duhet që të përpjekim të insistojmë që këto obligime të kryjmë me ndëshmëri dhe përpjekri ashtu si kurse kërkohet për neve. Besimi, pasimi, dashuria. Këto janë ato që ne ja kemi bërqë Muhammedin sallallahu alesem dhe do të jemi përgjecë para lojën levala për këto obligime dhe për ato që rreshtohen nën këto, gase me këto ne kanë ngarkuar Allahu xhallahu ala për ballë se begatia e madhe, sikur që çeka që Zoti xhallahu ala na ka na ka dhëruar, na ka begatuar me të. Në kohën e sot me jo radh herë dëgjojmë që uh, ka prityre që pretendojnë dhe synojnë që të njollosin Muhamedit alayhis A mund të na jepni një, një se si duhet të reagojnë muslimanët, si ti rënojnë këto njollë? Ata që tentojnë me një losë pegamberin s.a.s. i nxajnë atyre që mundohen nga toka ta afikin djelit. Ata do të mundohen, do të përpjekin, do të lodhen, mirë po njëri që i fryen zjarit nuk e fikin me, me, me fryrje, për endezat edhe më tepër. Ande ata që mundohen me një losë pegamberin s.a.s. jove që unë mëndaj, por edhe praktika ka dëshmuar këtë, dhe për të shmëlejën këtë dëshmën, se sa më tepër pa një losin, pa tentojnë me një losin, s'ka mundësi me një losin, kur, sa më për patentoj me një los, aqë më për njerëzit për po e dojnë këtë njeri, aqë më për njerëzit për po ndi i këmësimit e ti. Dhe ajo që farpon gjone për endim është dëshmitari kryesuar dhe me i madhë për këtë që në cika. Pas karikaturën në Danimark, Mark, janë shenuar me djetra, ma di me cindra pranimet e istomit më ti për para karikaturave. Do në karikaturët e, e, e olta, të pista, fatkeqësisht, që kanë tentuar përmes tyre të njollosin personalitetin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe rëndimisht nga kjo të ulin, të ulin do hovin e pranimit të islamit në përëndim, nga se këka që qëllim, kam pas kondër efekt. Njerëzit kanë filluar edhe ma te për të intereson për te. Njerëzit kanë filluar edhe ma te për të dojnë, dhe të ndjekim simit e ti. Nësi si musliman kemi obligime të ndryshme për ball për ball këtij aksioni fam keq dhe fat keq që është i gjikuar të përfundon me dështim nga ana e Allahut azh xhat. Ne për ball këtij aksioni kemi shumë obligime. Mirë, po unë dua të përmend vetëm një. Vetëm një e do sh, do të ndjer më pas edhe mision të posaçëm që do të flitin për këtë punë, gjashtë është e rëndësishme, por këtu dua unë të përmend vetëm një. Obligimi jon kryesor, reagimi jon më i mirë për ballë këtë akuzë është që ne të përmirësohemi, të rregullohemi, të reflektojmë imazhin që e kemi përfituar nga mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Te jemi të drejtë, të jemi drejt, të saktë, të jemi sakt, ambicioz, të jemi unik, të jemi të sinqert, të jemi solidar, të jemi të moralshëm, të jemi të sjellshëm, të jemi të kujdesshëm. Gjitha këto. Dhe gjithmonë, gjithmonë sa re këto i zbërthejnë praktikisht. Sa re këto, sa re këto i, i reflektojmë me këto praktikisht gjithmon, jeni, njën, hi, në ndonjë të përditshme. Gjithmonë të jenë në hijen e asaj që kështu në mësën të Muhammedi sallallahu alësallam. Al Kjo është ragim më mirë. Në qovë sa ta e prezentojnë Muhammed e samë si njëri të dhëndshëm. Dhe nësë si reagim për bëtë saj, djegum, rënojmë, prishim, shkatrojmë, kjo është vullë e asoj që farë të thojnë. Por reagim maj mirë është që mësë mirë me të fara, nga sa të janë të dështuar anë esencë, por të mundome që praktikisht të këpjesa e mbetur njërë të dëshmojmë, se Muhammed e samë nuk në kam suar kur që të dëmtojmë tjetërin. Nuk kanë në kam suar kur Muhammed e samë të ke që përdurim në tjetërin. Nuk në kam suar kur pe i ta ke që trajtojmë tjetërin. Nuk në kam suar kur Muhammed e Salam, ta prishim në derin dhe moral në tjetërin. Kur ta cenojmë të dedin asë një herë. Mi po këto teorikisht nuk kam fuqin e tyre në qofë se nuk zbërthejmë praktikisht. Andaj me mirë është reagimi me mirë, për tërë është që ne të ndikim simit e ti. Sigur që si e bërë me herët ishin provokuar, ishin ishin këto merat. Mirë, po ishin mahnitur ata që ishin provokuar me sillet e Dhe kur i kishin pyetur se për katër që durem, për katër kjo, ëh, uh, tërkjë moral, tërë që sjellje e mirë, për ka u ishin përdit me një pyet, me një përgjigje. Kështu na mësonte Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Andaj unë kërkoj musliman, nga do kush që të bën mirë të vjetërve, të ndihmojnë të ndihmon të dobtëve, të ndihmon të varfërve. Dhe në fund kur thuhet po kush i o vllati që po më ndihmon mua? Mos thot jam filoni i biri filon, jo un, apo por un jam një pasues i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ai më ka mësuar këtë më bu, që njerëzit përmes veprave tona, përmes sjelljeve tona, përmes solidaritetit ton, përmes unifikimit dhe unitetit ton ta duhet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ja kemi borxhet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ja kemi borxhet që njerëzve tua mundsojmë ta duajnë Pejgamberi sa për këtë nuk kam mundësi ta bëj përveç se nëse ne e bëjmë këtë me veprave tona. A dhe mendoj se kjo është përgjigje më e mirë në gjithë akuzave që tentojnë të anëllosin autoritetin dhe personalitetin e Muhamedit. Të ndalemi pak tek data kur është lindur pejgamberi alayhis salam. Kjo datë a duhet mirë si datë e rëndësishme apo si çdo datë tjetër? Apo më saktësisht a duhet të mbahen tubime me qëllim të festimit të ditëlindjes së Muhamedit alayhis salam? Padoshim se çdo Uh, gjitha datë që, lidh, që lidhët me Muhammedin së sëmë është erëndësishme për neve. Gjitha datë, duke filluar nga lindja ati, dhe të këvdekja ati, gjitha datët që shenojnë, që farë dhe lojnë gjarje, që kanë gjarë në atë ku, e që ka të bëjë me Muhammedin Alehi së sëmë është erëndësishme për neve. është e erëndësishme për neve. Por kërëndësi nuk duhet që ne nuk duhet që për të dëshmuar rëndësin e kësaj, nuk duhet që ne t'ja japim vetës tonë të drejten, ta manifestujem që shne e kuptojim. Jo, duhet t'a shënëjmë rastin, duhet t'a respektujem datën, nga se ka të bëjmë me Muhammedin s.a.s. Por, mënyra si, si të t'a shënëjmë në këtë, apo, si të t'a manifestujem në këtë, duhet që kjo mënyrë të jetë në gosht e lidhur edhe me kohën e ti, mu si kur që është e lidhur në gjarë ti. Andaj, ne si musliman kemi një loj uniteti mes nesh. Gjithë muslimanat, pavarësisht dallimeve që kanë mundësi të kenë ose kështu më gjithë muslimanat janë të pajtimit se ata që më së shumti e kanë dashur pejgamberin sa sa më janë shokët e ashabët. Ata që në mënyrë më dinjitoze e kanë mbrojtur atë, ata që në mënyrë më të mirë e kanë pasur atë, janë ashabët e pejgamberit sa. Për shembull, kemi Ebu Bekrin. Ebu Bekri, Allahu qoftë i kënaqur me të, gjithë muslimanët e dinë se është njëri më i miri këtij umeti më së Muhamedit sallallahu alajhi Prandaj një ngjarje të tillë, sikur është lindja për shambull, ne, ne kone e tij për shembull, të kthehemi në në kohën e pejgamberit dhe shikojmë si e kanë festuar ata këtë. Që ne nga ajo ku, pasi që nga ajo ku e marrim ngjarjen, edhe nga ajo ku ta marrim edhe mënyrën e shënimit të kësaj ngjarje, qase nuk bën ting këto të, të ndara. Ta marrim ngjarjen nga ajo ku, do shënimin e kësaj ngjarje ta kemi nga ku ajo. Kjo është e, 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 e pa kuptim por duhet që pas një gjarën pa e marim nga e ku, apo, ta marim edhe mënyrën e shënimi të së një nga e ku. Si shënën të Muhammedi sa sërëm ditën e linës e ti? Të gjithë djetarën të pajtimit, të gjithë historianët janë të pajtimit, që kanë folë për Muhammedi sa sërëm, se i dërguar i sërën Allahu alesëm ka linë në vitin e elefantit, që e cika kërë ka surmuja breja qabën, dhe se ka linë ditën e hanë. Gjithë janë të pajtimit. Pasaj ka disa mos pajtime se çfarë është dita, por shumica e dietarëve mendojnë se është 12 Rebiul Awal. Dita 12 e muajit Rebiul Awal. Shumica pse ka mendime të tjera, por janë mendime se është këtë ditë. Si e ka shënuar këtë ditë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam? Ai ka shënuar në herë në vit apo më shpesh? Muhamedi sallallahu alajhi wasallam nuk ka porositë të dhënieve. Edhe ai praktikisht e ka bërë, që mos ta veçon këtë ditë një herë në vit, por e ka shënuar e ka shënuar këtë në gjare të madhe të linë se ti gjithë javë, duke agjeruar ditën e hanë. Ka agjeruar gjithë mund të hanën, dhe kër është pyëtër, pse pa agjerën këtë ditë, ka thonë, kjo është dita kur jam lindur, kjo është dita kur kam lindur, dhe ka përruar që gjithë muslimanët, si shenë falërimin dhe Allah të madnuar, për lindë e të dërguar në këtë ditë të hanë, ta shërin me me adhërim dhe Allah të madnuar. Kjo nga njëran, nga anë nuk janë shënuar kur gjatë jetës pejgamberit sa. Manifestime të, të posaçme me ditën e lindjes ti, së tij, asnjëherë. E para, e dyta, as pastaj pasar së tij, pasuesit më dendë të tij, ata që më së miri kanë njohur dhe më së tepër më kanë dashur. Ebu Bekri nuk përcilën në kënë të disë me 12 rëbiu lë awër janë bledhën njerët dhe kanë rësituar vargje të caktuarat të thurura për ndër të pejgamberit alayhi salatu wasallam. Ska kështu në kohën e Abu Bekrit. As në kohën Omerit nuk ka. As në kohën Uthman nuk ka. As në kohën Aliut nuk ka. As në kohën e nuk ka. As në kohën e nuk ka. As në kohën e nuk ka. Do no, shejku e shejku Muslimant kanë kultivuar mënyrë të posaçme të caktuar të trashëguar nga e kaluara se si do të shënojnë linjën e pejgamberit E pastaj një një e, grup njerëz që kishin pasur ta udhëheqin Egjiptin, të quhetur Fatimi, e që historia e tyre është e stërmbushur me krime, e stërmbushur me devime, këta kishin përzierdhur që në shenjë që të si krimet e tyre dhe devimet e tyre, kësse po e duin pejgamberin sa kanë vendosur që në datë caktuar ta shënojnë me me vlut me me, me ulit arabësh është lindje, me ulit është lindje. Do të thë lindje pejgamberin ta shënojnë me poezi, me manifestime, me gosti kështu me radhë. Pra në nësi musliman, nuk duhet imi të ndar nga kohë e sahabeve, nuk duhet imi të, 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 të shkyqër nga kohë e tyne, duhet të kyqër me ta, nga se vetëm të kyqër me ta, u dhe drejtohemi. Kërë që mendoj që, pa ju në detalët e asaj a bën me bë këtë, a bën, be a nuk bën me bërat, se kjo tim të në vetë, nuk duhet të ashtu që të ashtu këtë në, në debat, sa a bën bëhet kjo punë, por duhet që të përpozoj dhe të përmeni atë që këtë muslimat e dinë, se ne nuk mund të adoj Muhammed nëse më shumë të ata që i Dhe rrëm me kjo, nuk mundemi kur ta festojmë ditëlinë e tij më mirë se ai që e ka festuar. Dhe që e ka festuar shokët e ti Andaj të kyçemi më atku dhe ajo fotografi që na del, pa pak se kyçe nga ku atyra, tjet edhe e njëjta fotografi që vjen për neve. Pa dallime. Ka se këtë kemi obligim, ti ndjekim ata. E është mirë që si me të vërtetë këto këto domon jo në vetëm na ditë, por me ditë dhe javë përpara, edhe javë dhe ditë pas kësaj kësaj që të flitet për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, të përhapën mësimet e tij, të përhapën këshillat e tij, që muslimanët ta shënojnë çdo ditë gëzimin e tyre me lindjen e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Nuk është korrekte, vullai nuk është e mirë. Kjo kjo është domthonë diçka që nuk e pranon as Islami as logjika. Që njeriu gjatë tërë vitit të bën shkelje të mëdha në raport me mësimet e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, pastaj kur vihet dita e lindjes së tij, po e fasohet Kjo është e pa pranuar, mos të mos të gjykojmë me diçka tjetër. O po njeriu për shembull ë uh, të rjetë ati është në kundërshtim me mësimet e Muhammedi s.a.s. Të Muhammed rjetë ati. Dhe pas taj kënë se kur të martohet, ose kënë se kur kanë dhe një vdike, unë e tash dëshë që me këtë rast të ledzoj dhe që nga jetë e Muhammedi s.a.s. Nësa nuk dhe nësë ku ka lindë, as kur ka lindë, nuk dhe një hadith ati. Nësa shtëpjën e ti e të dëmëzosh të bëndë dhe këtu, manifestime. Kjo është padyshim një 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 paradoks i kësaj kohe që ne duhet ta anulojmë, ta largojmë, ti kthej musliman në realitet, ti këndellim dhe ti themi se kjo është rruga që dëshmohet për mesaj dashuria ndaj pejgamberit sa. Kjo është rruga që dëshmohet për mesaj gëzimi jon për ardhmën e tij, gëzimi jon për linën e tij. Dhe çdo mënyrë tjetër që manifestohet dashuria jon ndaj tij e shkëqyjur nga gjërat e para është është manifestim falso i papranuar, ngase nuk mund të jemi ne më sinqert dhe më drejt dhe më dashur sësa që ka qenë për te Ebu Bekri, ose ashabet e tjirë që e ka ndashën më shumë, shumë Muhammedin sërë Allahu a.s. Hëgjë ndëruar, para se të përfundojmë këtë bised, a mund të ne një një mesaj përfundimtar për shiku tanë? Nuk dëshë që mesajit tje që duha të të japë në fund, të jetë indar nga përmbatja sa që përmenën më herët. Po dëshë që duke munduar të abë një rezume të përgjithshme të dhe mesajit në fund. Mesajit është ajë që në kamësuar Zotë Gjellewala kul in kuntum tuhibun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum thua ne çoj se doni Allahun ne çoj se besoni Allahun atë më ndihni mua më i ndihni mësimet e mia dhe rrimesh nga kjo do të don Allahu dhe do të fal mëkatet o musliman në çoj se doni xhennet nuk ka mundsi të shkojmë atje për ose përmes rrugës pejgamberit sa nuk ka mundsi të shkojmë në xhennet as kush pa ndjek rrugën e tij dhe nuk ka mundsi me ndjek rrugën e tij as kush nga ata që nuk e nje. Duhet të anjojmë këtë pegamber, të ledzojmë për të, të interesojmë për jetën e ti, për mësimit e ti, për fjallët e ti. Dhe kur ti bëjmë këto, pasaj ti shentrojmë fjallët e ti, ti marim se si të shenta, si fjallë që nuk kontestohen, nuk refuzohen, nuk debatohet rëthyre, por pranohen dhe nështrohemi. Dhe me tërë këtë pasaj, e zbërthejmë edhe praktikisht dhe bëjmë i të dorështë e kalajgjën le që ne muslimat më të vërtet jeta jon të jetë zbërthim praktik i mësimeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që me kët jetë ta përmirësojmë gjendjen tonë, ta përmirësojmë botën tonë, mu ashtu sikur që e ja përmirësoj dhe e rregulloj Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me mësimet e tij dhe me shokët e tij. Shpresoj që të jemi pasues të denj të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Ju nderoj Allahu të shpërbleftë që pranova të jesh pjesë e misionit tonë. Allahu shpërbleftë edhe juve për emisionet e juaja dhe shpresoj që të kemi me takime në të tjera të ardhme. Shikues të nderuar, shpresojmë se nga këshillat e të ftuarit ton do të përfitojmë të gjithë dhe do të zbatojmë ashtu siç i ka praktikuar pra Muhamedi alayhis salam. Shpresojmë se përfituat edhe ju në takime të tjera. Asalamu As alaykum.